那天，一下就 spiegoję saperket nie wiedzę, czy kam kryju nie czuł. Gjorsz si ta rim të kryju një YouTube channel të sukseshëm në gjuhën Shqipe. Edhe pas kryimi dhe mon edhe kam spiegu dikun 34 minuta e 7 sekunda. Kam spiegu në tërsi dhe më thonë se si mund të kryosh një channel me i dituja me gjitha tu. Pasi që kryuove dhe uploadova në YouTube, atëhere kisha e kam postu një pyti dhe më thonë nga një prej subscriber që mërtit me pëlqeo, por e dija këtë me por, pra ndaj dhe kam kryu e vetën, se gjoja vetët në gjuhën Shqipe nuk paguen shumë. Edhe kjo nuk është e vërtit, sepse nëse janë në websajtin tuaj, të zëmë ke websajtin në gjuhën Shqipe apo diçka tjetër, atëre mundet mos paguat mirë. Po në rast të tjela në YouTube, ndryshon puna e tërë. Tane, unë ju spjegoj se si. Edhe pse i thëmë këtu, dhe dhe me thonë qëfar dhe që flasë, e mboj atë, dhe me thonë që loj premtimi e mboj, që vërtit është ajo që unë e them. Tani, pse që ndronë kështu? Nëse shkujmë në edit, edhe ju e spjegojë në juve edhe si mund të arrini që të fitoni, sikur një person që ju ko vitë në gjuhën angleze, po dhe në gjuhën shqipe njëtë. Atëherë që farë, si të vepruim? Spori dhe me thonë titulli, mos aharoni, ku shkruem ne, YouTube channel, shqyqoni dhe me thonë se në këtu keyword, me herë është renditur fjalia. Dhe me thonë, mund të shkruni në gjuhën shqipe, ta zëm, how to create a video. Si të krijoni një video në gjuhën angleze, po ashtu në shqipe shkruni si të krijojmë një video. Do të thonë, mund ta shkruani në gjuhën shqipe po ashtu edhe në gjuhën angleze. Çfarë do thotë kjo? Sepse ju titullit tuaj e keni jep një keyword që është në gjuhën që është e preferuar ose e zgjedhur nga shumë prej reklamuesve. Tani, kur ju keni përdorur këtë tekst këtu, un po të njëjtin tekst ta zëm YouTube channel. Unë e përdur jashtë në shumë në description box kur i filloj të përshkruaj gjithë storyn pse kjo video është krijuar dhe çfarë është qëllimi i krijimit të kësaj video. Tani po të njëjtin keyword siç është në YouTube channel, unë e kam përdorur po ashtu edhe në tags. Çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë se shumë prej reklamuesve që reklamojnë videot e tyre në YouTube apo websajtin e tyre në YouTube e përdorin domethënë keyword në gjuhën angleze, YouTube channel. Tani kur videoja jun, domethënë i fusëm edhe na tags në videot tona, atëherë reklama aty në do shfoqet brenda në videot tona. Prandaj kjo është e metodë që mund ju me përdor për të pas një të reklama shfoqur në websajtin tuaj që ju të fitoni sa më tepër. Okej, nëse shkojmë ta zëmë bëjmë load këtë video, besoj që reklama të shfoqet. Ja do shoqëroni që është në gjuhën Un angleze. controlli atje. Okej. Fani vetëm shkoj edhe te hopi njëra prej videove. Okej, ndoshta logo design. Shumë herë më shfoqem, Mënyra mos i duket këto video vetëm e kam. Ja, shqyrtëni domon, kjo është reklam prej tjetër, po këto video për shkak që kam shqyrtuar më parë, atëre më shfoqet domon se ku kam vitur, po ta zëm do të klikoj në këtë porën. Këtë video të porën. Deti mirë se vini vetë rrotës, këtë Edhe vetë që shqyrtëni se kërkesa ku për shfoqen shkatrimet, reklamat, po se ashtu si të nëse kryen shqyrtëni dhe logo, nkrohen kërkesa idiot. ofertu të something. Domethënë nëse shqyrtëni dhe nkrohen idiot, shfoqet e reklama, kjo është reklam domon gjuhë angleze, s'ka që të bëjmë me gjuhën shqipe. Ky personi për atë keyword që unë kam shfoqur ato ka bërë bet azem ndoshta edhe mbi $1. Edhe pse klikuat, domethënë merret pagesa e madhe. Tjetër opcion është disa thunë se nuk shfoqen mirë për shkak që shikueshmërinë e kia krejt prej azëm vendeve ballkanike ku pay per click njihet shumë e vogël. Më së vërtetë është ajo, duke marrë parasysh edhe se so shqiptori gjenden jashtë shtetëve, domethënë jashtë shtetit azëm të Kosovës, Shqipërisë, të gjitha këtyre vendeve, atëherë gjithta që vizitojnë atëherë ti merr domethënë pay per click edhe më të mëdhe, qëllimi është vetëm atë se ta persona vijnë nga shtetet e jashtme ku pay per click apo fi për fjali janë të paguara më tepër. Prandaj nuk do të morëm parasysh na vetëm vizitorë ta zëm prej vendeve tona që kemi Kosovë, Shqipëri, Maqedoni e këto tjera, por do të morë parasysh edhe gjithmonë se është një numër konsiderueshëm që gjendet në shtetet evropiane, ku edhe ata domon kur vizitojnë atëre për shkak të IP adresës tyre, sepse ata nuk e shqyrin se kush qëndron, kush është duke vizituar, nuk e din kush e viziton domon pasën prej Gjermania, apo prej një shtetë tjetër si Anglia, apo dikën tjetër, por në botë IP-së e verifikon edhe prej cilë shtetë vijë që të shfoqet maksimumi i pay per click domon në atë video. Prandaj,
Kur spjegohet, më mora ku jashtëzakonisht që të spjegoj na vetëm se si mund të krijoni video në gjuhën shqipe. Unë nuk mendova vetëm kot, por kam bënë një analizë çer ku e kam vrejtë, më thonë që edhe në gjuhën shqipe paguhen duke i vurt, vetëm se duhet nga një herë të përshtatë ndonjë fjalin gjuhën angleze brenda në titull, po ashtu në përshkrim edhe po ashtu, dhe më thonë, në tekst poshtë, nëse i përdoni këtu trija, atëhere dhe më thonë, këtu pay per click e keni shumë atë lartë, apo normali si kur gjitha video tjera që në gjuhën angleze. Faleminderit për këtë video, isha me sharu këtë problem që disa të më hezitojnë të fillojnë të krijojnë video në gjuhën shqipe. Qëllimi është vetëm kësaj, për shkak që pay per click është më i vogël. Është më së vërtet nëse vizitorët vijnë vetëm nga shtetet azem ballkanike, për shkak që është jo shumë nga ata, mos them rrallë nga ata, do të thonë bën reklama në YouTube. Por si gjithnjë, këtu vizitorët nuk vijnë vetëm nga këto shtete, po vijnë edhe ndërkombëtarisht, ku do thotë pay per click mund të njihet edhe më lart. Mos harroni pro gjithmonë në titull, në përshkrim edhe në keyword apo në tags e përdorni këtu fjali që të maksimizoni, më thonë, këtë pay per click nëse dëshironi të fitoni më tepër nga vetë tuaja. Faleminderit edhe një herë dhe shihemi në video të tjera.